Conosciuse nesse ambiente aí estes vinte aqui, se diário, se intermediário, se clérigo, se imprimido, se indigma, se episcopo, de um jam chupinhoso, de tua fale de noi, pe natin, por durata de junta, a medicina de ca paísul ată. Në emër të gjithë besimtarëve dhe klerikëve të metropolisë sonte të Radhës Lorës Lekaninës, ju urojmë mirëseardhjen dhe qofshit për erë i denjë. Lavdëzoni që të ka bënë hirin dhe urojmë në të gjithë. Amin. Si gjithë për episkopatës i Tiranës, i rësin e ti, episkopin e pyrisit, Zotin Asti. Bukur me sjellje dhe moral shembullor dhe me një shëmëri piftërore, i sprovuar mirë në jetën pishtare, i pajisur me arsimin e punë pishtar, plot me besim dhe aftësi dhe me eksperiencë në shumë të gjërave dhe çështjeve pishtare, si rjedhoje shërbimit të ti të nderuar dhe të përqyre të drejtë tanishëm në kishë,